Kryesuesja e kategorisë superiore Partizani është ndalur të shtunën në Vlorë nga Flamurtari Vendas që ka fituar me rezultatin 1-0 në një ndeshje që sipas trajnerit të Vlonjatëve Erestino Ramela është dominuar plotësisht nga skuadra e tij. Se il nostro portiere non ha sporcato i pantaloncini vuol dire che non ha fatto una parata. Vet fakti që portieri ynë as nuk u bë pizë gjatë gjithë ndeshjes flet për dominimin që skuadra ime i bëri lojës. E kuptoj që luani me të parë në renditjes, por gjykimi mund të kishte qenë më korrekt. Fitua me një gol të vetëm, por nga ndonjëherë në futboll ato që vendosin janë episodet. Ndërsa për trajnerin e Partizanit, shpëtim Duro, humbja nuk duhet të dramatizohet për te realitetit. Se humbim një ndeshje në Vlorë me Flamurtarin, një skuadër që ka investuar shumë, nuk është ndonjë çudi. Po prapë skuadra jonë tregon që është skuadër shumë e fortë, në fakt kampionati i pranon të gjitha rezultatet dhe ne duhet ta pranojmë edhe këtë humbje. Pas javës së 16, Partizani kryeson me 33 pikë, një më tepër se sa Tirana dhe Kuksi.